Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kuron hernjen, mbron në zemrën, dhe emrën un dhe unë bisni në pesh, pini uj me kastravec gjdo dit dhe do mahniteni. Uj me kastravec ka marrë kryestisht dhe vëmëndin e publiku të gjërë pas pretendimeve të modeleve, se është jarë zakonisht i dobishëm për humbje peshe, por kjo pje mrekullueshme mundet që të japë përfitimet të tjera shëndetësore. Përgatitja e kësaj pje është shumë e lehtë pasi ju duhet vetëm një kanë me ujë të pastër dhe kastraveca. Kjo pje ofronë përfitimet të rëndëstishme shëndetësore, përfshirë këtu detoksifikimin, së mundjet kronike. Kastravecët janë të pasur me antioksidues kështu që mund të përmjërsoj funksionimin e trurit, parendalimin e së mundjeve të lidura me moshën, reduktojnë stresin dhe parendalojnë formimin e së mundjeve të styve, alëzhajmerin dhe diabetin. Shoqata Amerikane për shëndetin e zemrës ka raportuar se së mundjet e zemrës janë shkaku kryesor i vdekjeve në Amerikë. Ndërët ko, kjo pje do të reduktoj presionin e lartë të gjaku dhe do të ullë reziku në së mundjeve të zemrës. Qëfar ndodh nëse pini uj me kastravec para dhe pas gjdo vakti? Në pamjet të parë mund të duket i qëdiqëm si titull. Pas ti, si, ju stilim dërmënduin, ju nuk mund të mos mendoni për imajin klasik të ti, i cili është në një kanë me një fetë limoni ose thjesht sheto, por nuk është qëdi që këti uj, ju të ishtoni për bërës të ndryshëm si për shembul gjethe mente, në në gjiku, feta frutash, apo perime të ndryshme. Uj me limon është zgjidja ideale për të shuar etjen këto dit të nëzhehta, por jo vetëm. Pas në të njëtën ko eliminon toksinat të ndryshme nga organizmi dhe për mirëson, shëndetin e mëlqiz dhe të lëkurës. Në këtë artikut do t'ju njoj me arsyet përse duhet të pini qdo dit uj me kastravec dhe përfitimet e ti janë të pabesueshme. Êshtë një depo, vitamina është dhe vlera ushqyese. Uj me kastravec përmban vitamina A, C dhe E, të cilat luftojnë veprimin e radikaleve të lira në trupin e njëriut. Këto vitamina kombinuar me vlera të tjera ushqyese, të kastravecit parendalojnë në piksten e gjakut, në banë në kontrol të nësionin e gjakut. Pirja e vazhdueshme e ujtë me kastravec, jo vetëm hidraton në organismin, por ndihmon në mbajtë në në kontrol të presionit arterial. Kastraveci u shqenë zemrën me sasin e dur të potastit duke favorizuar në këtë mënyrë qarkullimin e duhur të gjakut. Ull dëshirën për të ngrën, kastraveci bën pjesë në listën e ushqimeve të cilat ju ngopin me njëherë. Nëse pini uj me kastravec gjatë vakteve, të ndërmjet me ju do të ndiheni më të ngopur dhe nuk do të ndiheni as pak nevojen për të futur kokën në frigorifer sa herë që ju kap uria për njërëson shëndetin e lëkurës. Lëkura është organi më e madhë në trupin e njëriut, kontakti i drejt për drejt me rezet e djelit dhe djersitja bën që lëkura të humbas lënqe dhe të jetë më e thatë. Uj me kastravec ka në përbërje të ti shumë si i cili eliminon toksinat nga lëkura duke e bërë atë që të duket më e re dhe më e freskët. Aleat për shëndetin e mëlqis, stasia e lartë e vitaminave A, B, C dhe E, të cila gjende në ujë, të kombinuara me mineralet si kalciumi, fosfori dhe potasi, ndihmoj në detoksifikimin e mëlqis. Uj me kastravecë dhe limonë, Një nga mënyrat më të mira dhe më të shëndechme për të njës ditën është pyrja e ujt me kastravecë dhe limon. Pyrja e ujt është pa dyshim zgjidhja e parë për të pastruar organismin, por duke shtuar kastravecën dhe limonin do të ndiheni dhe do të dukeni më mirë. Pyrja e ujt me kastravecë dhe limon në mangjes Me stomakun bosh do të ketë një ndikim të mrekulueshëm në organizëm. Këtu do t'ju ndisim të gjitha arsyet e forta se përse duhet të pini uj me kastravecë dhe limon qdo mëngjes. Hidratimi Hidratimi është shumë i rëndësishëm për shëndetin. Një riu humbetë lëngë qdo ditë në përmjetë frumë marjes, djersës dhe urinës. Përmbajtja ujore e ushqimeve ndihmon në hidratimin e trupit. Kur organizmi është i hidratuar atëherë është më energjik dhe organet janë më në formë. Tensioni i gjakut. Tensioni i lartë i gjakut është një problem shëndetësor madhor që prek shumë njerëz në botë. Si pasojë e tij, njerëzit janë më të ekspozuar ndaj ishemisë së mundjeve të zemrës, veshkave dhe syve. Si pas të dënave, kastravecët janë një burim i shkëllqyër i kaljumit, një mineral i rëndëstishëm për njërzit të cilët vuajnë ga tensioni i lartë i gjakut. Mbi pesha, shpesh e tja maskohet si uri, gjë që në ashtyn të atë me ngrënjen, uj me kastravecë dhe limon është i mirë për të shuar etjen. Ato mund të kombinoni me lule shtrydhe, limon ose dhe portokall. Në këtë mënyrë, ju mund të shmang një ushqimet e shpejta dhe kalorit e përta që ju bëjnë të shtoni në peshë. Lëkura Hidratimi është i domës për lëkurën dhe paracitin e saj. Kastraveci veci për mbanë, gjithashtu 95% duhe dhe hidraton atë. Sti pas të dhënave, farat e kastravecit janë të pasura me vitamin E dhe kalium, gjë e cila ndihmon në pakstimin e rudhave edhe për të zbutur ratët e syve apo kundër djegjes nga djeli. Flokët Kastraveci ndihmon në rritin e flokëve sepse përmban, silikon, fosfor dhe kalcium. Pirja ditore ujt me kastraveci ndihmon të keni flok të plot dhe me shkëllqim, kastraveci përmban shumë antioksidant që luftojnë radikalet e lira dhe këstisoj ju mund të pastroni organizmin nga toksinat. Përgatitja e ujt me kastravec dhe limon. Lajni kastravecin dhe limonin duke përdorur sot buke dhe ujt të rrjetëshëm. Në këtë mënyrë mund të largoni toksina dhe pesticidet. Pas larjes, prieni kastravecin dhe limoni në feta dhe lëreni në uj për tisa orë. Shtoni si pas dëshirës limon, mentë ose lule shtrydhe. Fetat e trangullit të shtuar në uj të freskët bëj një pje të mrekullueshme, e cila është të për e sukseshme në luftën kundërën një së peshës. Përveç të mirave që ofronë, Kjo pije ka efekt të madh në hidratimin e lëkurës. Si ta përgatisni? 1 trangu të freskët dhe 2 litra ujë. Lajni si fillim me kujdes triangullin e freskët në mënyrë që të jetë i pastër dhe bakteret të jenë larguar të gjitha. Pritëni atë në feta të holla me apo pa lëvore. Vendosni fetat në një gotë me ujë të freskët lëreni të qëndroj gjatë natës ose për disa orë. Më pas, pjenja të me një limon, nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!